Qa të gjaj që të fika cigaren? Ska gale mërqun, jo! Në lëmri herë, kyqje suja, nësi e më suja. Aje e mirë, e ishë kyqje të pashës mëqë. Aje një mirë, nej. Një e mirë, po nuk jam suja unë. Ore, që e suja ti, nuk i lutë topi. Po si ke e ka shpia i herë? Jo ke ishë valahi. Sa më kështë e morë molli më suja, hajtë e pimi kafe. Valahi kam punë. Shafsha ka le mëjtë, nuk jam të shlu e suja, pa dhoni kafe ty. Por qënë? Si ta fënë emri të mërë? Daud, Daud diplomëshi. E kam pi një kafe, dhe dy kafe më bëjnë domë për tensionin për zotin. Fjallë më o për kafe, se të shio vak dreke, pa qafshë remizin nuk dojë për të dhoni birë. Për qënë remiz të ti mre? Remiz në sinonit mre. Pa ne? E që të pi mësut? Raki apo birë? Hajt në, hajt dopje raki. Dy dopje raki, e ne pyjtë sulë që do hajt. Të nëmi të zërë, qëpër do hani? Kemi biftek, bërdzol, mishtë pjekur, tavdhiu, melqin, zemra, veshka, shpretka, gjëndra, tru, gju, plonc, kukurec, pullo fshati, mishqinji, mishvici. Po që më pyjtë mërma? Mu shë mërma? Ka budalej sa të dush, e si do mos këto me kolare, ua ka qitë me në shkolla. Aj zotin, si këni qenë ka shpija mërësuj? Mirë mërë vallahi mirë. Për të mirë i herë, e në shqyqy që të pash. Një që mërëqon, si kisha emrin time? Daud më pra, Daud diplomëshi. Daud, vallahi unë du me qeni sinqert me ty. Unë nuk jam sula, mos më ke nga truna mi, tjetër më duke. Mos u tallë me mu. Ne që i ke bosh pis tonë ti, s'ti harrim kur. Ahami qa buki e se folim prapë. Sa budala jam e në humër, hamër aty në masoni ma. Pa dëmiri si i ka pukmre. Për qëllë dëmirë më thoti mu? Nuk ka katun pa dëmirë. Apo mos më thot për dëmirë në qamilit? Për e të me kom lafe nuk. Qamili vdik. Jo, mërësa është gjallë. Pa i qesë mund mërësur. I kom shku dy herë shpital. Mo mirë vdek me thonë. Se e ka dy vjeqin në klub për i shtrati. A shkreti qamit. Sa puri mirë. Robi drej. Lene me mo, më se py. E në dy dopje, dy meze prapë qënë. Po që do mërë mo, që do së një barë kërë si shkreti. Lene me atë ma betë mo, po të në rrinë këllë e mojtë. Që kjo gjithë pash. Në qëre melesha Dautov, qëre punë e bo? Unë jam shef. Që rëtë, së që më në një për që rëtë. Ashtu, ha? Do të kesh rokë të mirë. Gjenaf muqa. Thank you.
delen gjibua. E jo, pres naf mre. Qare s'naf jashta i mre. I ka mor 200.000 lek borç ganis, ne ka 2 vjet që nuk e ka dhon ala. Pas tër, e ne fagin e zis pas. I rri demirin qef, e nuk i dek për para. E mërsur, o prish dinjoja, me o prish dinjoja. Ardit e keqe, kush mundet me ta fut sot? Ashtaj me kaj birë. Kaj birë duhet mo? Dy birra quno! Noja. Tu boft, gjak e vilm. Me lejen tate, a qkoj qik dhe i ma vdes hane unë për ujnë hëll? Shif punën ti, se më steje jam edhe unë. Shkoti i pari pra. Jo mërja shkoti si e ti më juri. Unë e maj. Një ditje e kam maj dhejt sa hat pa e bo. A u zëroj fare pra u bëhiki. Qare bëhë kjo i sa hatë mre, si ku me qenë të mush një qenë e tapizës. Në fale gjazë dhe mjullë në beshështë. Mjullë mërë ti, mjullë. Jo me herë të bëjë logarinë. Qare logarinë mre, logarinë qoja ti tjetëri ti. Kujt? Daudit me pra. Kujt daudit me? A ti me pra që ka shku me boni. Ma ti që shek tu me ty? Po pra mërë qënë po, nga morë me zërë për rrugë. A i higu mre, hyga të buzit. Po legët mre. Zdi gjo vallaj, ma boli kështu. E mër Daud, që ma pas ke fot. A mu se e njefti, këta da kush i thu? Po e njefu në delin gjimre. Nuk e njefë. Qaf shakala me gjore. Po të zdesi ti këtu me këtë? Po mërë me zërë mre. Si e sulim, tha? E në më rasi mrena. A je sulit jepo jo? Qfar sulim mre? Unë jam tafa. I thash 10 herë që nuk jam sula, po nuk beson të mrej. Zdi që të thajmë vëllaj, ku du pare dhe? Që dhe shtu të rrasë policinë, jetë? Qarë policinë, mërë qarë? Qarë policinë, mërë? E mërë Daud, që ma ke fotë? O që ke mërë të dërë që kur si e sula, që ke mërë si e thu që jam sula? E mërë dy plomsh, mërë dy plomsh, ma ke rrasë tre plomsh. Që ke mërë të dërë që kur nuk je sula, që ke mërë që i thu, pa, jam sula. Ah, me detë mërë. Mërë Daud. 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 Mërë Da